Titulli kryesor të gazetës 77 News, e përditshme informative, e shtunë 1 qershor 2013. Partia Lëvizja Shqipëria e Re propozon krijimin e zonave të lira për investitorët prodhues. Mendimi pozitiv, parat nuk janë rënje lumturisuaj. Në faqen 2 në rubrikën Aktualitet, Edmond Vlashaj, projekti Shqipëria e Re, përgjigje çdo pyetje që keni për të sotmen dhe për të ardhmen. Po në këtë faqe, Guri, kur mos lini pas dore një mundësi për përmirësim, voto projektin e Shqipërisë së Re. Në faqen 3 në rubrikën Politik, Partia Lëvizja Shqipëria e Re propozon krijimin e zonave të lira për investitorët prodhues. Po në këtë faqe, banorët e Bathores, fitoria e partisë Lëvizja Shqipëria e Re, fitoria e Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Një tjetër shkrim në këtë faqe, Partia Lëvizja Shqipëria e Re, politika përkrahëse dhe për sipërmarrjet e vogla. Në faqen 4 në rubrikën Drejtësi dhe Zhvillim, Partia Lëvizja Shqipëria e Re, për kujdesje dhe vlerësim edhe ndaj moshës së tretë. Po në këtë faqe, PLSHR vë theksin edhe në institucionet arsimore, Partia Lëvizja Shqipëria e Re në çdo fshat, në çdo derë dhe në çdo dorë. Në faqen 5 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, Duraku, Jemi të Varfër, e rita vajzën 12 vjeçe me ndihmat e shoqatave. Po në këtë faqe, shoqëria civile mbështet kandidaturën e Kondi Ilias në Tiranë. Në faqen 6 në rubrikën Ide, nënkryetari i partisë Lëvizja Shqipëria e Re Vullnet Domi, lufta kundër korrupsionit, një nga përparësitë tona. Po në këtë faqe mund të lexoni: banorët e Zallbastarit përkrahin platformën politike të partisë Lëvizja Shqipëria e Re. Partia Lëvizja Shqipëria e Re, ofrimi shërbimeve spitalore falas dhe cilësor për të gjithë ata që kanë nevojë. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, artistë të shquar të Turqisë ekspozojnë në Galerinë Kombëtare të Arteve. Një tjetër shkrim në këtë faqe, presidenti Gül titullneri në Turkmeni. Po në këtë faqe mund të lexoni: hidhen themelet e urës së tretë mbi Bosfor. Në faqen 8 në rubrikën Shqipëria e Re në Fokus, Anisa Duka, sistem vlerësimi transparent në arsim për të eliminuar korrupsionin. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.